Radhët e gjata dhe vonesat e pasagjerëve në portin e Vlorës do t'i përkasin të kaluarës pasi në linjën Vlorë-Brindisi. Tashmë do t'jen dy tragete që operojnë në këtë linjë. Trageti i ri ka nisur punën që prej ditës së sotme, ndërsa pritet të ketë fluks pasagjerësh, duke qenë se sezoni turistik është në prag. Drejtori i portit të Vlorës, Xhevair Celoaliaj, shtoi se kjo linjë re pritet të sjellë një frymarrje për këtë port, si dhe është demonstrues i konkurrencës së lirë. Nga sot dhe në vazhdim, në portin dretar të Vlorës do të ketë nisje çdo ditë prej portit të Vlorës në drejtim të Brindisit dhe Anasjelltash. Kjo do të çojë patjetër në rritjen e shërbimit ndaj qytetarëve, ndaj tregtarëve. Ndjejmë se do të kemi rritje të cilësisë shërbime në gjithë dimensionin e vet. Konkurenca do të bëjë mundur që të kontrollohet niveli i biletave. Prej vitesh linja Vlorë-Brindisi operonte vetëm me një traget, duke e kthyer këtë linjë në një monopol, ndërsa radhët e gjata dhe çmimet e kripura ishin kryefjalë e kësaj linje.